Horoskopi ditor, 25 janar 2026, dashi, sot, energjia rreth teje po ndryshon dukshëm, universi po të fton të hapesh më shumë ndaj njerëzve, të lejojnë ngrohtësinë dhe dinamizmin të rrjedhin lirshëm në jetën tënde shoqërore. Kjo është një ditë ku lidhjet njerëzore marrin peshë reale, jo thjesht si kontakte, por si burim force dhe frymëzimi, ka një lehtësi të veçantë në komunikim. Bisedat rrjedhin natyrshëm, njerëzit të dëgjojnë me vëmendje dhe vlerësojnë mendimin tënd. Sot, ndihesh më i prirur të afrohesh me miq, ke dëshirë të kontribuosh në grupe ose projekte kolektive, energjia jote të bën magnetik dhe tërheqës për të tjerët, miqësitë ekzistuese mund të forcohen. Ndërsa disa marrëdhënie që kanë qenë të ftohta apo të lëna pas dore, mund të përmirësohen ndjeshëm. Njerëzit e ndjejnë sinqeritetin dhe fuqinë tënde pozitive. Por nëse i lejon vetes një pushim të vogël, të ndërgjegjshëm, do kuptosh se është pikërisht ajo që të duhet për të rifituar balancën. Kjo ditë ka një vlerë të veçantë për njohjen e vetes. Duke dëgjuar sinjalet e brendshme, kupton më qartë kufit e tu, dallon çfarë të jep energji dhe çfarë ta konsumon, ndërton një bazë më të fortë për vendimet e ardhshme. Kur më vonë të rifillosh ritmin e lartë, do e bësh me më shumë qartësi, mençuri dhe vetbesim. Demi, sot, energjitë janë qartësisht në favorin tënd. Vëmendja dhe vlerësimi që merr, qoftë në plan profesional, publik apo shoqëror, nuk janë të rastësishme. Ato janë rezultat i përkushtimit, qëndrueshmërisë dhe cilësive të tua më të rafinuara, të cilat sot shihen dhe çmohen më shumë se zakonisht. Ka një ndjesi të këndshme kur përpjekjet e tua njihen, dhe kjo të jep siguri të brendshme pa pasur nevojë ta kërkosh me zë të lartë. Je në një pozicion ku mund ta paraqesësh veten natyrshëm në një dritë shumë pozitive. Në çështje pune apo biznesi, kjo është një ditë ku imazhi, reputacioni dhe mënyra se si komunikon vlerat e tua luajnë rol kyç. Energjia e përbashkët e diellit dhe Venusit favorizon gjithçka që lidhet me bukurinë, estetikën, përmirësimin e detajeve dhe krijimin e harmonisë. Nuk është koha për të ndjekur me ngulm, por për të tërhequr. Sot, më shumë fiton duke lejuar gjërat të vinë drejt teje, ndërsa dita avancon, hëna kalon në shenjën tënde dhe vëmendja kthehet drejt vetes. Emocionet bëhen më të dukshme, nevoja për rehati, siguri dhe kujdes personal rritet. Mund të ndjesh një përplasje mes humorit të momentit dhe objektivave më të mëdha që ke vendosur për veten, por kjo nuk është dobësi. Është një kujtesë e qartë se sot ke nevojë të dëgjosh trupin, ritmin dhe ndjeshmërinë tënde. Binjakët, sot, mendja jote është e ndezur nga ide të reja dhe nga një entuziazëm i veçantë për një temë apo projekt që të frymëzon thellë. Fjalët të vinë natyrshëm, bindëse dhe plot jetë dhe njerëzit e ndjejnë këtë. Ka një magnetizëm të fortë në mënyrën si shpreh mendimet, ndaj vëmendja dhe interesi i të tjerëve janë më të mëdha se zakonisht. Ajo që thua sot ka peshë dhe zgjon kuriozitet, ndihesh më shpresplot për një çështje të rëndësishme dhe kjo energji pozitive reflektohet drejt për drejt në marrëdhëniet e tua. Je më i hapur, më i afrueshëm dhe më bashkëpunues, gjë që e bën këtë ditë shumë të favorshme për të fituar mbështetje, për të afruar njerëz ose për të krijuar ura të reja komunikimi. Është një moment i mirë për të lënë përshtypje të mira pas forcim, thjesht duke qenë vetvetja, me kalimin e orëve, ritmi i brendshëm fillon të ndryshojë. Hëna zhvendoset në shenjën pas teje, duke të ftuar drejt një hapësire më të qetë emocionale. Kënaqësia dhe qartësia mund të vinë përmes pak kohë vetëm, reflektimi apo një shkputjeje të shëndetshme nga rutina e zakonshme. Nuk është izolim, por rigjenerim, megjithatë, ekziston një tension i lehtë i brendshëm. Para se të nisësh drejt hapave të rinj, është e nevojshme të pastrosh terrenin. Gaforja, sot rrezaton një tërheqje të veçantë, të butë në sipërfaqe, por shumë të fuqishme në thelb. Ke aftësinë e rrallë për të prekur tema të ndjeshme, madje edhe ato që zakonisht shmangen, me finesë, maturi dhe inteligjencë emocionale. Fjalët e tua nuk lëndojnë, përkundrazi, qetësojnë dhe hapin rrugë për mirëkuptim.
Kjo të vendos në një pozicion të fortë, si në marrëdhënie personale, ashtu edhe në biseda më të thella apo vendimtare. Energjia përreth teje është e ngrohtë, pozitive dhe mbështetëse, dhe pa e kuptuar. Po tërheq njerëz dhe situata që rezonojnë me ndjeshmërinë dhe vlerat e tua, ndërsa dita përparon, shfaqet një ndjesi e brendshme kontradiktore. Nga njëra anë, ke nevojë për afërsi, intimitet dhe lidhje emocionale të forta, nga ana tjetër, lind dëshira për më shumë liri personale, shprehje individuale dhe hapësirë për të qenë thjesht vetja. Kjo përplasje nuk është dobësi, por një proces i shëndetshëm rritjeje. Edhe në këtë gjendje të dyzuar, magnetizmi yt personal mbetet shumë i fortë. Njerëzit ndihen të tërhequr nga prania jote, nga qetësia dhe autenticiteti që transmeton. Zgjerimi i horizontit mund të jetë freskues dhe stimulues, duke të ndihmuar të gjesh një ekuilibër të ri mes afërsisë emocionale dhe lirisë personale. Luani, sot mund të përjetosh momente të qarta kuptimi dhe zbulimi në lidhje me marrëdhëniet e tua. Një bisedë, një gest i vogël apo një reagim i sinqert nga dikush i afërt mund të të ndihmojë të shohësh më qartë ndjenjat, drejtimin ose vlerën e një lidhjeje të veçantë. Ka një ndjesi shprese dhe ngrohtësie që të shoqëron, dhe kjo e bën këtë ditë shumë të përshtatshme për të rregulluar marrëdhënie, për të zbutur tensione dhe për të rikthyer harmoninë. Është një moment ideal për të treguar kujdes dhe vlerësim përmes veprimeve të thjeshta, por domethënëse. Një fjalë e mirë, një vëmendje e papritur apo një gest i ngrohtë mund të ketë ndikim shumë më të madh se sa mendon. Sa më e lehtë dhe miqësore të jetë qasja jote, aq më pozitive do të jenë rezultatet. Me kalimin e ditës, fokusi fillon të zhvendoset. Hëna hyn në sektorin e përgjegjësive, objektivave afatgjata dhe detyrimeve, duke të kujtuar se disa çështje nuk mund të shtyhen më. Kjo mund të duket si një ndërprerje e bezdishme, sidomos në një periudhë ku jeta shoqërore është aktive dhe të jep kënaqësi. Megjithatë, sapo ta kalosh rezistencën fillestare, do vëresh se mund të jesh shumë produktiv. Kur i lejon vetes të ecësh hap pas hapi, pa e ndjer presionin për të shtyrë veten përtej kufive, puna rrjedh më natyrshëm. Tensioni dhe hezitimi shfaqen vetëm kur ndihesh i detyruar të bësh gjithçka menjëherë. Virgjëresha, sot je në një pozicion shumë të favorshëm për pajtim, bashkëpunim dhe ndërveprime të qeta shoqërore, veçanërisht në ambientin e punës ose gjatë angazhimeve që lidhen me shëndetin dhe rutinën. Energjia e ditës të ndihmon të komunikosh me maturi, të zgjidhësh keqkuptime dhe të krijosh një klimë më harmonike rreth vetes. Pas forcim, ndikimi i përbashkët i diellit dhe Venusit thekson krenarinë që ndjen për punën dhe për kushtimin tënd. Sot është më e lehtë të shohësh anën pozitive të detyrimeve të përditshme, ose dikush pranë teje mund të të ndihmojë të shohësh këto përgjegjësi në një dritë më të këndshme. Mund të ndjesh kënaqësi të vërtetë nga fakti që je i dobishëm, i saktë dhe i përkushtuar, dhe kjo ndjesi të motivon më shumë, e ndihmon shumë këtë energji duke sjellë më tepër harmoni, bukuri apo elegancë në detajet e ditës. Edhe gjërat e vogla, si mënyra si organizon kohën, ambientin apo komunikimin, mund të bëjnë një ndryshim të madh në gjendjen tënde shpirtërore. Ndërsa dita përparon, hëna kalon në sektorin tënd shpirtëror, duke zgjuar dëshirën për të shkuar përtej rutinës. Lind nevoja për më shumë kuptim, më shumë frymëzim dhe një ndjenjë se ajo që bën ka vlerë më të thellë. Mund të ndjesh se dëshiron pak më shumë nga një marrëdhënie apo nga një projekt, jo domosdoshmërisht në sasi, por në domethënie. Peshorja, sot ke një aftësi të veçantë për të parë anën më të bukur dhe më të këndshme të jetës, qoftë në dashuri, krijimtari, punë, shëndet apo kënaqësi personale. Gjërat që zakonisht duken të zakonshme marrin një nuancë më të butë dhe më frymëzuese, dhe kjo të ndihmon të ndihesh më i hapur emocionalisht dhe më i lidhur me atë që të jep gëzim. Ke dëshirë ta pasurosh jetën duke u shprehur më spontanisht me të tjerët. Komunikimi bëhet më i lirshëm, më i sinqertë dhe më i ngrohtë. Njëkohësisht je në një pozicion shumë të mirë për t'i dhënë vetes më shumë kohë për gjërat që i do vërtet. Kjo është një ditë ideale për t'ju përkushtuar artit, hobive apo për të zbuluar një pasion të ri që të ushqen shpirtërisht. Tërheqja jote personale është në nivel shumë të lartë.
pa bërë përpjekje të mëdha, arrin të lësh përshtypje të forta dhe pozitive. Njerëzit reagojnë mirë ndaj pranisë sate dhe kjo të jep siguri për të shprehur talentet dhe ndjenjat pa frikë. Me përparimin e ditës, hëna kalon në sektorin e 8, duke thelluar përjetimet emocionale. Në mbrëmje, përplasja mes diellit dhe hënës mund të sjellë pak shqetësim të brendshëm ose luhatje humori. Megjithatë, ky tension nuk është i kodh. Pikërisht nga kjo gjendje mund të lindë një ndjenjë e re qëllimi ose një kuptim më i plot i nevojave të tua të vërteta. Je në një cikël shumë të fuqishëm për të zgjeruar horizontet. Akrepi, marrëdhëniet aktualisht janë të kënaqshme dhe funksionale për ty, bashkëpunimet ecin mirë, marrëveshjet kanë prirje të japin rezultat dhe komunikimi është më i qartë dhe më i drejtë. Është një periudhë e favorshme për të sjellë më shumë harmoni, qetësi dhe kënaqësi në jetën familjare dhe në hapësirën tënde personale. Ndihesh i frymëzuar të rregullosh, përmirësosh apo thjesht ta bësh jetën e përditshme më të lehtë dhe më të ngrohtë në shtëpi. Kjo energji është veçanërisht pozitive nëse përfshin diçka krijuese apo interesante. Qoftë një ndryshim i vogël në ambient, një ide e re për familjen apo një qasje më e butë në marrëdhënie. Çdo përpjekje e tillë ka ndikim të menjëhershëm në mirëqenien tënde emocionale, ndërkohë, hëna kalon në sektorin e partneritetit dhe një hënë që sjell në sipërfaqe dy nevoja të forta, që duket se konkurrojnë me njëra tjetrën. Nga njëra anë, dielli vazhdimisht të kujton rëndësinë e qetësisë, pushimit dhe lidhjes më të thellë me rrënjët e tua apo me njerëzit që të mbështesin pa kushte. Nga ana tjetër, hëna të shtyn drejt shoqërisë, dialogut dhe marrjes së reagimeve nga të tjerët. Kjo nuk është një kundërshti që duhet zgjidhur me përjashtim, por me integrim. Prania e një personi të besuar, një partneri apo miku të afërt, mund të të ndihmojë të kuptosh më mirë ndjenjat dhe mendimet e tua. Shigjetari, 25 janar 2026, energjia e sotme të fton të ecësh me qetësi dhe vetbesim në botën tënde. Paralelja mes diellit dhe Venusit sjell një ndikim harmonizues që rrit ndjeshëm magnetizmin tënd personal, veçanërisht përmes komunikimit. Mënyra si shpreh mendimet, idetë apo ndjenjat sot të bën tërheqës dhe të besueshëm, dhe pa e kërkuar, mund të marrësh vlerësim për fjalët apo mesazhet që përcjell. Marrëdhëniet janë në qendër të vëmendjes, qoftë përmes bisedave të drejtpërdrejta, reflektimit të brendshëm apo planeve për të ardhmen. Je më i hapur ndaj lidhjeve se sa zakonisht, ndoshta edhe për habin tënde. Ndihesh më shoqëror, më i gatshëm të dëgjosh dhe të ndash, dhe kjo krijon ura të natyrshme me njerëzit përreth. Bisedat kanë potencial krijues. Ato mund të të frymëzojnë, të japin shpresë dhe ndjesinë se po kuptohesh më thellë, ose mund të ndezin një ide të re që të emocionon. Shkëmbimi i ideve të jep një energji të fortë mendore dhe emocionale. Sot, fjala jote ka peshë dhe ndikim, me kalimin e ditës, ritmi ndryshon lehtë. Duke u përqendruar dhe duke vënë rregull aty ku duhet, fillon të dallosh më qartë metodat dhe situatat që janë realisht të përshtatshme për ty dhe qëllimet e tua. Sa më shumë të qëndrohesh dhe të ruash ekuilibrin, aq më natyrshëm do të tërhiqesh drejt zgjedhjeve të duhura. Britsjapi, energji të favorshme të shoqërojnë sot, duke rritur ndjeshëm ndjesinë e vlerësimit nga të tjerët. Pa pasur nevojë për shumë përpjekje, mund të ndihesh i vënë re dhe i çmuar për atë që je dhe për atë që ofron. Një dëshirë e fortë për rehati, kënaqësi është e pranishme, duke të shtyrë të kërkosh ambiente të ngrohta dhe momente që të japin qetësi, ka gjasa për një shpërblim të vogël, një dhuratë apo një bonus, ose thjesht për një moment kënaqësie që e lejon veten ta shijosh pa ndjenja faji. Është gjithashtu një ditë shumë e mirë për të plotësuar dhe qartësuar mendimet në lidhje me biznesin dhe financat. Arrin të shohësh pamjen e plotë dhe të marrësh vendime. Harmonia në marrëdhënie është më e arritshme dhe njerëzit tregohen më të gatshëm për kompromis dhe mirëkuptim. Kjo të ndihmon të ndërtosh ura më të forta, si në plan profesional, ashtu edhe personal. Me përparimin e ditës, ke pak më shumë spontanitet.
Mund të ndjesh një shtysë të lehtë për të dalë nga guaska jote dhe nga zona e rehatisë, qoftë përmes një bisede më të hapur, një aktiviteti argëtues apo një gjesti krijues. Ky është një moment i mirë për të marrë reagime pozitive nga njerëzit që kanë rëndësi për ty, duke lejuar veten të shprehesh më lirshëm, jo vetëm që forcon lidhjet, por edhe rifiton një ndjenjë gëzimi dhe gjallërie që të ushqen emocionalisht. Ujori, sot tërheq vëmendje dhe ngjall kuriozitet tek të tjerët, duke të vendosur në qendër të interesit personal. Tiparet e tua më tërheqëse dhe më të veçanta janë në fokus, dhe ka mundësi të bësh një përshtypje të fortë mbi dikë ose të tërheqësh miratimin e atyre që të rrethojnë. Cilësitë që po ndriçojnë sot janë natyrale dhe njerëzit e perceptojnë këtë energji si tërheqëse dhe të besueshme. Ndjenja tërheqjeje, dëshirash dhe gëzimi për kënaqësi personale janë të pranishme. Mund të ndodhë që të marrësh një dhuratë të këndshme ose të përjetosh një moment indulgjence që të sjellë kënaqësi të menjëhershme. Është një ditë e favorshme për të shijuar momentin dhe për të shprehur anën tënde më të ngrohtë dhe më të dashur. Me kalimin e ditës, ke siguri në ambientin familjar ose në hapësirën tënde personale. Mund të ndjesh një bllokim të brendshëm, një ndjenjë se disa çështje të rëndësishme të pengojnë lirinë ose qartësinë, por kjo gjendje është e përkohshme dhe mund të shërbejë si motivim. Shumë nga dëshirat ose problemet që ndihen urgjente mund të mos jenë realisht kaq të rëndësishme. Duke pritur dhe duke u dhënë kohë vetes për qetësi, arrin të kuptosh më mirë ndjenjat dhe nevojat e tua të vërteta. Vetëm një kontakt me brendësinë tënde të ndihmon të veprosh me qartësi dhe mençuri, duke shmangur reagimet impulsive dhe duke i dhënë situatës rrjedhshmëri. Peshqit, sot energjia e paralelës Diell-Venus e bën harmoninë dhe marrëdhëniet personale më të lehta dhe më natyrale. Ke një ndjesi të fortë për ekuilibër dhe për të ruajtur gjërat në një gjendje të qetë dhe të balancuar. Marrëdhëniet përfitojnë nga qasja e butë dhe e matur, bashkëpunimi është më i lehtë se zakonisht dhe zgjidhjet paqësore vijnë natyrshëm. Mund të ndodhë edhe një surprizë e këndshme nga e kaluara ose një moment lumturie në jetën private që të ngrohë shpirtin. Sot ke një aftësi më të madhe për të zgjidhur problemet e fundit me qetësi dhe maturi, duke arritur konsensus pa tension të panevojshëm. Një gjest i vogël, një fjalë e mirë apo një ndërhyrje e butë në një situatë mund të sjellë efekte më të mëdha se zakonisht. Bashkëpunimi dhe përpjekja për të kuptuar nevojat e të tjerëve janë çelësi për të ndërtuar marrëdhënie më të qëndrueshme dhe më të këndshme. Me kalimin e ditës, hëna hyn në sektorin tënd të tretë, duke nxitur komunikimin dhe lëvizjen e ideve. Është një kohë e mirë për të shtrirë ndjesitë, për të marrë reagime dhe për të përfshirë të tjerët në mendimet ose planet e tua. Nuk është momenti për të ngulitur tek një ide apo projekt i vetëm. Fleksibiliteti, dëgjimi dhe shkëmbimi i ideve me të tjerët sjell kënaqësi dhe frymëzim.